Sot nuk është e hënë. Blerina. Kemi ngelur te dhëja. Jo, jemi akoma duke ezauruar qën. Okej. Por pak përpara se të futeshim në regjistrim, po të shprehja dashurinë që kam për fjalën bidevi. Po, e vërtet. Është shumë poetike. Po. Të çon kush e di se ku. Edhe po, jashtë shtetit. Mjafton të vazhdosh drejt. Por, po të mos ishi vëmendshëm, të çon te bideja. Po. Por në fakt është një gjendje emocionale pak e komplikuar dhe fjala bidevi më duket sikur e shpjegon mirë. Un kam disa fjalë të bukura tek ç-ja që do të ndaj me ty. Shpejt. A ndava me ty fjalën ç-endje? Ndava më duket. Un kam gjithmonë tek ç-ja. Po. Kam pjesët e çerekut. Sepse çereku, përveç se është çereku është simpatik në vetvete, është ka disa kuptime. Ne kemi çerek që edhe një mas drithi e barabart me 24 ok. Që nuk na hyn më në punë. Sepse ba, i bie 40 kg, pra një çerek është një çerek drith i bie 40 kg tona. Pra kush ka qeft i mas me 40 kg-she? Mjet që blen. Pra miellin që blen është 1/4 e shinikut. A pa pa, më bëre lëmsh tani. Ku shiniku është 160 kg, siç po bëhet sa llogari un këtu. Kemi çerek finalin që njohim shumë mirë, kemi çerekjen. Çerekja është një monedhë e vogël që kishte vlerën e 1/4 së megjites. Apo jo. Po prit. Megjitja ishte një parë turke që përdori shumë dhe çerekja ishte 1/4 megjites. Po këto do dalin fare nga fjalori i shifë ke për të parë. Po ja më dua të Blerina, jam kanë ngelur ca me gjite. Nga koha e gjyshit. E sër gjyshit, fal. Si do ti që të operoj në tregun bankar të kriptomonedhës me këto me gjite? Kemi çerekilshin, kemi çerekliteshin, kemi çerekore. Çerekore është një çerekore është një en që merr një çerek dridh. Edhe një orë. Pra që nxe vetëm një çerek dridh. Pastaj ti mund ta xhosh edhe një orë për ta mbushur, nuk ka rëndsi. Kusi çerekore. Çerekësh, që është i barabartë me 1/4, çerekshe është një en apo boçi pas kanë bërë kësaj enës që nxe 1/4 e litrit ose të kilogramit, pra çerekshja. Një en e tillë. Çerek shekulli. Njohim, unë nuk njoh më njerëz që kanë çerek shekulli. Njoh gjithë më të mëdhej. Çerepi është prapë një enë si tepsi e thellë, bakri, të, në cilën pjekin bukën, bukë çerepi. Pra kur thuhet bukë çerepi, kanë pjekur në këtë enën që quhet çerep. Por çerepe kemi përdorur dhe për treguar njerëz shumë i shëmtuar në fytyrë. Pra imagjino se ka qenë vetë kjo ena e çerepit, që njerëzve kur shihnin një person që thonin fytyrë çerepi, u kujtonte këtë enën dhe ishte diçka shumë i shëmtuar. Çfarë kemi tjetër? E kemi çerepin në zjarr. Një nga fjalit që mund të një lloj figure letrare më duket. Çerepore është bukë e pjekur çerep. Çermenikas. Po ekziston çermenika? Po, ekziston. Ditën e verës ka përshtypje. Gjithmonë mendoja që e kishin shpikur këta partizanët e luftës dytë botërore për të. Jo, bëhen festime akoma aty. Vërtet? Po. Unë mendoj që ishte një vend komplet imaginar si Neverlandi. Po, paka shumë një herë në vit. Si ishulli që nuk është, e kujton si këto. Rijetohet. Po. Ashtu, shkojnë dhe këta dhe lulzojnë edhe një herë. Ka dhe një legjend vash e Çermenikës e tjerë e tjerë. Vash partizane ishte, po vash kot në kot? Jo, është shumë e hershme. S'kishte partizanat. Aja, fuste partizane, do në për kohë mirë. Çerturina. Ke dhe një minut kohë, Kolo. Shitës çerturinash, çerte gji. Çerte. Është fjale vjetër, po. Çerte është sende të voglat përdorimit përdiqme, që shiteshin dyqan. Pra qikërima o thoshim edhe çerte dikur. Çerte gji është shitës qikërimash, një dyqan të voglë, qikërimtar. Shitës shëtitës me një tezgë me çikërima. Çerturina, do të shohim çerten. Dhe çerteja, si thash, është kjo sendet e vogla. Pra u quhet kanë çerte dhe çerturina. Çervish. Gjell, Blerina, çervish. Gjell. Po, qull që bëhet zakonisht me miell të skuqur, me lëng mishi e me hudhra. Pul me çervish, qofte me çervish. Dhe ndoshta i ha një dervish. Çervishi që nga një kuptim figurativ ka
si diçka e përzier, si çorb, e bëri çervish. Pra nuk themi e bëri çorb, e bëri çervish për të ngjarë më të sofistikuar në fjalor. Është bërë si lukë çervishi, pra është dikush që fut hundën në çdo punë, përzihet kudo. Dhe këtu na lind pyetja, ky njeriu që kishte lugën e çervishit, ç'bënte me atë lugën që e fusa ande kthej? Cherry. Cherry i bërë famoz nga i famshëm nga Arjan Çani me DJ Cherryn e vet. Në fakt është një kafsh, është një zog, një cinzami, një ferrak. Dhe që është dhe i vogël, pra cinzami ferraku është një zog i vogël. Dhe përdorej për shembull për të thënë ha si çerr, i vogël sa një çerr, sepse hante shumë pak për shembull, ha shumë pak ky zogu çerr. Po çerr i thonë edhe zogut të vogël të pulës, zakonisht i nxjerr nga një shpend tjetër shtëpiak. Besoj e mbylli me çerrin se është një fjalë shumë e bukur. Shumë e bukur dhe sepse nga gjithë ato fjalë që lexoj me fundit ngelet gjithmonë në mendje. Le të ngelemi në mendje me çerrin. Mirë. Do të shkëputemi. Edhe pak na ka mbetur ç'është e vërteta, edhe duhet të ikim pastaj. Po kemi ende edhe pak.